Tre të vdekur dhe një i zhdukur është bilanci i përmbytjeve dhe moti të keq që kanë bërthyer veriun e Italisë. Në rajonin e Liguria së shpallur gjendja alarmit, ndërsa është kërkuar dhe ndërhyrja e ushtrisë për të ardhur në ndihmë civilëve. Edhe në Gjenova gjendja është sërish dramatike. Për të dielën moti ofroi një armë pushim të lehtë, por sot është parashikuar një përkeqësim i motit dhe shira të rrëmbyeshëm në qendrën e veriut, dhe që do të përhapet edhe në Lazio, Umbria dhe Sardenja. Autoritetet kanë paralajmëruar njerëzit që të mos dalin në rrugë dhe të marrin masat maksimale të vetëmbrojtjes. Në Milano gjithashtu ka pasur përmbysje në disa zona të qytetit dhe është ndaluar përdorimi i transportit. Edhe trenat në aksin Genova-Torino dhe Genova-Milano janë pezulluar, ndërsa qarkullimi është ndërprerë edhe në disa pika të autostradave të veriut. Ndërkohë, shoqatat e agronomistë kanë raportuar se moti i keq ka shkaktuar miliona euro dëme në Liguria dhe Piemonte, por dhe në zonat qendrore si Emilia-Romagna. Për të tretën herë brenda muajit, moti i keq ka mbërthyer veriun e Italisë.